Rruga e pashtruar, kanali i papastruar, janë probleme me të cilat banorët e Porto Romanos përballen prej vitesh. Kjo është një nga zonat më të banuar dhe të lëna pas dore nga ana instancave përgjegjëse. Numri i familjeve që jetojnë në këtë zonë është i madh, pasi ata janë shpërngulur nga veriu i vendit ku banonin dhe menduan për një jetë më të mirë këtu. Por çfarë gjetën dhe me çfarë u përballën? Asgjë, përveç kushteve të mjerueshme dhe mungesës së elementeve më të rëndësishëm për një jetë normale. Sa vështirësi keni ju në kalimin e këtij aksi rrugor këtu dhe për sa kohësh nuk vjet dorë mbi këtë rrugë? Vështirësia shifet vet, jesh vet me televizor, shifet si është. Që 22 vjet që jetoj unë këtu. Jemi me vendim qeverie, na kemi dalë për mbytyrë të Kukësit. Shifet, ti më ma ma postet e metrorina të thjon, është nami masë këtu s'është gjën fare. Ne do mira knetës, të pa rrugën drejt do të mira knetës, sa të bie më fut në lagj. Që 22 vjet që është kështu. Edhe këto kujtohen veç nas në votime. Vin, dash deputeti, dash ai kryetari i komunës, dash kryi bashkisë. Ne jemi si thosh në Siberi këtu. Cilat janë problemet që hasni ju si banorë të kësaj zone këtu? Na problemet tona janë rrugën e kena cëpcup herë për po këto ankon e mia kanë shkatë këto makinat e plena dhe këto një shet këto veç për kohë zilli është vinë e thonë ne ka shtojmë rrugën e ka bëjmë ka kryjmë hallet e lojës. Këto kanalet janë pista siç e shikoni edhe vetë ju. Ko është gjithë farë pislegu, këtu vullin që të kalli, hilin, dele, qas hilin këtu në kanal, blokon në kajtë. Kanalet janë papasume, ja, si shetë shikoni këtu, për këtë vje për mytje. Në ihëm së shetë kursanë, këtu veç kërë anë kërë fushate. Edhepse premtimet që bëhen në kërë fushate janë të shumta, e ende asë një prityrë në zonën e Porto Romanos nuk është realizuar.